Ta një shtrada për intervjise më të shkurtër të privesë, e mysafir për natë në sëndme është Arber Zeka. Unë jam Arber Zeka, kjo është intervjista ime gjatë sekondshë për prive. Ngjyra preferuar? E kuqe. Marrëdhënie dashurie i veshur? Jo. Sa bëjnë 48 plus 21? 69. Ke pas lidhje që tani e pishman? Jo. Puthja parë? 13. A ke parë njëri të vdekur? Po. A të vjen era e komve? Ka njerë. Fobia më e madhe? Nalësia. A lumë po kërë? Shpesh. A i friguash kanceret? Si krejt. Kur e kinë jetë mi rritë flokt? Kur të më rritën. A menon që e bo bajat me kapoq? Kapak. Qka i kështë thunë që ta është rrita orës? I love her so much. A besën që e ki preardën prej majmunit? Jo. Cilat janë tri ngjyrat e semaforit? Gjelbërt, kuqe, portokallt. A ki dioptri? Jo. A kështë pas qef me konë pak maj gjatë? Ja. Kur qohësh prej gjumit, a e kry nevojen apo pas të në vënd? Nevojen. A ki tatuja? Jo. Sa ko hargjën sholja?